Dhe ka ardhë momenti tani në Next të futejmë pak në gaming zone dhe të flasim për lërat e fundit që kanë dalë në treg. Por jo vetëm, do të kemi edhe DLC-t për lërat që janë aktualisht në treg. Animal Crossing është një nga lërat Nintendo më të luajtura të vitit kaluar dhe tani po del me DLC-n e parë dhe të fundit në pagesë. Nga ky DLC, çdo gjë tjetër do jetë falas. Ndiqeni dhe zbulojeni tani. Për 4 ditë më parë, për gjithë fansat e Animal Crossing New Horizon, ishte një ditë e mrekullueshme. Sepse, doli DLC-a i parë dhe i vetëm që do tjetë me pagesë, por DLC-a më i madh i parë ndonjëherë nga Animal Crossing. Nëse përdirësimi 2.0 i Animal Crossing New Horizon nuk ishte i mjaftueshëm për të kënaqur etjen e kuriozitetin, aktivitetet shtesë dhe mbledhjen në ishujt tuaj me DLC-në re të disponueshme tashmë për $24.99 ose e përfshirë në paketën shtesë Nintendo Switch Online, do të jetë mundur të niseni për një ishull të vërtet ku do të ndodhin shumë gjëra që nuk i keni parë akoma. Çdo gjë me ekipin e Kazimira Vakance për të dizajnuar shtëpi pushime për personazhet e tyre të preferuar. Aktivitetet për të menaxhuar dhe për të qenë në gjendje për të kryer janë të ndryshme. Animal Crossing New Horizon Happy Home Paradise është një përgatitje me pagesë shkarkueshme Animal Crossing New Horizon që zgjeron shumë përvojën e lojës. Nuk po flasim për një zgjerim të vogël, por për një lojë brenda lojës. E vërtet që do t'ju kërkoj t'i kushtoni shumë kohë punës suaj si designer i brendshëm. Do të ketë shumë teknika për të mësuar dhe menaxhuar shumë stile dhe objekte të reja me të cilat mund të ndërveproni për të kënaqur kërkesat më të çuditshme. Dhe përveç kësaj, gjithçka do të mësohet fal punës në Kazimira, mund të përdoret dhe zbatohet edhe brenda lojës kryesore, pra në ishullin tuaj. Madje duke shkuar aq larg sa të bëheni një dizajner i brendshëm i ishullit tuaj, duke kënaqur të gjitha kërkesat e banorëve të tjerë që duan arredim dhe stil. Para së gjithash, pasi të keni shkarkuar përmbajtjen, thjesht shkoni në aeroport, në menu në rëndëse të opcioneve, zgjidhni dua të shkoj në punë dhe në atë moment aventura juaj është gati për të filluar. Do të mrrini në arkipelagun ku ndodhet Kazimira Vakanca, mund të takoni shumë personazhe të rinj që do të drejtojnë se cili do të jetë qëllimi juaj në ekip. Cilat janë aktivitetet kryesore që mund të bëni në Animal Crossing New Horizon Happy Home Paradise? Gjë e parë që mund të bëni është të projektoni një shtëpi, më pas të zgjidhni një ishull për shtëpinë e pushimit dhe shumë gjë të tjera. Shkurtimisht, në Happy Home Paradise ka shumë më tepër substance sa mund të shprehë në një DLC të Animal Crossing për lumturinë e lojtarëve më besnik dhe atyre që nuk janë kthyer në ishullin e tyre për një kohë të gjatë.